Të dashur student të Universitetit Metropolitan, periudha e fundvitit është një periudhë festive gjatë të cilës shkëmbehen urime, por bëhen edhe bilanca. Në këtë rast, në emër të stafit drejtues, stafit akademik dhe atij administrativ të Universitetit Metropolitan Tirana, unë dëshiroj të shpreh urimet më të mira për të gjithë studentët dhe familjet e tyre. Viti që po kalon ka qenë një vit i vështirë për të gjithë, veçanërisht nga ana shëndetësore. Shumë prej nesh kanë kaluar situata të vështira shëndetësore. Pandemia ka shkaktuar humbjen në njerëzve të afërt, të cilët në këtë periudhë i kujtojmë me dashuri dhe nderim. Megjithatë, jeta ka vazhduar dhe mund të pohojmë pa mburje se i kemi përballuar me sukses sfidat që kemi patur. Të gjithë studentët kanë ecur me sukses në rrugën e dijes, duke rritur në mënyrë të vazhdueshme bagazhin e njohurive të tyre në fushat specifike të studimeve. Për studentët e vitit parë ka qenë një vit i veçantë, gjatë cilit ata kanë përfunduar ciklin e studimeve të shkollës mesme dhe kanë nisur një cikël tjetër më të lartë, atë të studimeve universitare. Edhe studentët e vitit fundit do ta mbajnë mend këtë vit sepse gjatë tij ata kanë përfunduar studimet universitare dhe janë duke hedhur një hap tjetër cilësor drejt profesionit të tyre. Ne zakonisht themi që kanë përfunduar studimet duke haruar se përballimi i problemeve të punës dhe të jetës do t'i kthejë ish studentët përsëri tek librat, tek studimi, i cili në një mënyrë apo në një tjetër vazhdon gjatë gjithë jetës. Bagazhi teorik dhe shprehje praktike që kanë fituar do t'i lejojnë që këtë herë studimin ta kryejnë në mënyrë të pavarur. Ne urojmë t'ia dalin, megjithëse ndihma jonë nuk do t'ju mungojë asnjëherë. Ata tashmë janë pjesë e familjes sonë. Ne si universitet kemi përballuar sfida të vështira, më rëndësishmja ndër të cilat ka qenë aplikimi i një procesi mësimor efektiv që respektonte rregullat e kufizimit për hapjes pandemisë. Në këtë mënyrë, ne zgjodhëm një proces mësimor që u zhvillua pjesërisht online dhe pjesërisht në klasë, i cili lejoi që procesi i mësimdhënies dhe mësimdhënies të ishte sa më i dobishëm për studentët. Për fat të mirë, aktualisht jemi kthyer përsëri në procesin tradicional të mësimit të klasë. Kalimi me sukses i këtyre sfidave i dedikohet në një mas të madh stafit akademik të universitetit, të cilit kanë të njëjtat kërkesa të larta si ndaj studentëve ashtu edhe ndaj vetes. Ata përbëjnë një nga shtyllat kryesore të universitetit dhe krahas urimit, i falenderoj për kontributin e tyre të çmuar. Në përfundim, dëshiroj t'ju falenderoj të gjithëve që duke zgjedhur Universitetin Metropolitan, ta keni bërë pjesë të jetës suaj në këtë fazë të përgatitjes për realizimin e ëndrave tuaj. Ne ndihemi të nderuar nga kjo zgjedhje, dhe ju sigurojmë se do të bëjmë të gjitha përpjekjet që Universiteti Metropolitan të vazhdojë të jetë pjesë e elitës së universiteteve shqiptare, duke justifikuar besimin tuaj. Ju faleminderit dhe urimet më të mira për një vit të ri me shëndet, gëzime dhe begati.